Në komunën e Tetovës pritet që 1025 nxënës të regjistrohen në shkollat fillore. Nëse bëjmë një krahasim me vitin e kaluar, ky numër është rritur për rreth 90 nxënës, por mbetet për t'u parë se sa nga këta fëmijë ndodhen aktualisht në Maqedoni dhe nuk janë shpërngulur. Nga sektori për arsim në komunën e Tetovës thonë se sot ka filluar regjistrimi dhe të dhënat nga librat amë tregojnë se ka një rritje të numrit të nxënësve. Problematik në këtë vit mbeten prindërit që duan të regjistrojnë fëmijët në shkolla që nuk i përkasin rajonit të tyre. Të dhënat që i kemi marrë nga Drejtoria e Librave Amë në komunën e Tetovës, gjithsej pritet që të regjistrohen 1025 fëmijë për vitin akademik 2026-2027, edhe atë në 12 shkollat fillore që janë në rajonin e komunës së Tetovës. Sipas informacioneve që i kemi marrë sot në mëngjes gjatë komunikimit me shkollat tona, nuk kemi hasur ndonjë problematik përveç rasteve kur disa prind kanë tentuar që me anë të një dokumenti të marrë nga noteri që t'i regjistrojnë në shkollat ku nuk i përkasin rajonit ku jetojnë. Përndryshe, gjithçka është duke shkuar mirë. Krahasim me vitin e kaluar, në shkollat tona ka pasur të regjistruar 939 nxënës të përkatësisë shqiptare, maqedone dhe turke, ndërsa në krahasim me këtë vit që pritet, që do të regjistrohen fëmijët e vitit 2020, përkatësisht edhe ato që janë të lindur në janar të 2021-shit, nga Drejtoria e Librave Amë numri që e kemi marrë është 1025. Nga shkolla fillore Liria thonë se këtë vit do të ketë 6 paralele, 4 në gjuhën shqipe dhe 2 në gjuhën maqedonase. Sipas drejtoreshës, pritet që numri i nxënësve të jetë i njëjtë me vitin e kaluar. Si çdo vit edhe këtë vit, domethënë fillon regjistrimi i nxënësve në klasën e parë. Këtë vit kemi 6 paralele, 2 paralele të gjuhës maqedone dhe 4 paralele të gjuhës shqipe, mësim në gjuhën shqipe. Ne si institucion, domethënë, i jemi përgatitur, i kemi bërë të gjitha përgatitjet që duhet një institucion t'i ketë për regjistrimin e nxënësve në klasë të parë. Këtë vit mbas asaj listave që na kanë ardhur nga komuna, domethënë nuk kemi ulje të nxënësve, është si ka qenë vitin e kaluar edhe këtë vit, domethënë është i njëjti numër. Procesi i regjistrimit të nxënësve në klasën e parë në Tetovë për vitin akademik 2026-2027 reflekton një paradoks midis statistikave zyrtare dhe realitetit demografik. Edhe pse të dhënat nga librat amë flasin për një rritje prej rreth 10% të numrit të nxënësve krahasuar me vitin paraprak, autoritetet mbeten skeptike për shkak të trendit të vazhdueshëm të migrimit të familjeve drejt jashtë shtetit, përveç sfidës së shpërnguljes. Komuna po përballet edhe me presionin administrativ të prindërve që tentojnë të anashkalojnë ndarjen rajonale të shkollave përmes dokumenteve të notarizuara në kërkim të institucioneve të caktuara arsimore.